Përshëndetje të dashur fëmijë. Jemi në lëndën Gjuhë shqipe, klasa e dytë. Tema për sot është shenjat mbi mur. Tregim. Shohim së bashku. Disa shenja. I shikojmë duart dhe për te duarve ija që ato lëshojnë. Çfarë figura ju, çfarë kafshë kujtojnë këto figura të krijuara? Këto hije të krijuara. I shojmë bashkë një britësja, një qen, zok, një rosë, dhe të tjera figurat të tjela mund të krijojmë me hijen e duarve mbi mur, pikërisht për këtë fletë tregimi jonë. E lexojmë së bashku, shenja mbi mur. Kur vjen mbrëmja dhe tryeza pastrohet, fëmijët më rrethojnë duke thirur, babi, o babi, Na bëj me duar disa figura mbi mur. Unë në fërkoj duar dhe pastaj ju them. Të parin, britësjapin. Më pas qenin plak. Pastaj, bëj dalën dyshen, shqiponjën, gjelin rosën dhe shumë figurat të tjera kafshësh. Fëmijët e mi shkrihen si qeshuri. Kjo loj, ata I kënaq shumë. Vazhdojmë. Të tjera shenja, pikërisht me ije në figura e duarve, e shojmë prapë fëmi, qëfa shenja shojmë, si ju duket kjo, një kaprol, po kjo këtu, një shqiponj, po kjo këtu, me këju në gjason, një kërmil, një zok, tjetër, ujku, ja pra të tjera figura, vazhdojmë leximin e tregimit. Fillojnë edhe ata të bëjnë figura që I mësuan prej meje. Aq shumë luajnë me këtë lojë sa ju hapet goja. Kjo do të thotë se po ju vjen gjumi. Në ëndrat e tyre, ata shohin edhe figurat e murit. Ndërsa unë mendoj se cilën lojë do të luaj nesër në mbrëmje me fëmijët e mi. Unë duaj që çdo darkë fëmijët e mi të shkojnë në shtrat duke qeshur. Ja pra, ky ishte tregimi, ju pëlqeu fëmi. Po ju vetë në shtëpi tuaja, me prindrit ose familjarët e tuaj, a bëni të tilla lojra? A krijoni të tilla momente të gëzueshme dhe argëtimi? Sigurisht që I krijoni. Nuk e diskutoj sepse fëmijët botën e tyre kanë botën e lojrave. Ato janë të parat, nëpërmjet tyre ju mësoni dhe argëtojni njënkohësisht. Pra jeta juaj bëhet me lumtur, me gëzueshme. Po mirë, kam dhirë disa pyetje rreth tekstit. I shojmë së bashku dhe ju japim përgjigje atyre? Ju kujtoj tregimi që sa po lexuam më I fiksua disa gjëra, sepse kjo është kryesorja fëmijë, leximi I kuptueshëm. Fillojmë me radhë. Kush e tregon këtë ngjarje? Kush? Ju kujtohet kush e tregon? Ja përgjigja, ngjarjen e tregon babai, është babai ai që po luan me fëmijët. Po mirë, pyetja e dytë, mërzitet apo kënaqet babai duke luajtur me fëmijët? Si ju duk ju gjatë leximit, si ndjehej babai? Shohim përgjigjen, babai kënaqet shumë dhe ai çdo mbrëmje, kur mbaroj në lojën, Mendon për lojën e radhës, lojën që do të bëj ditën tjetër, mbrëmjen tjetër. Ja pyetja e tretë, cilat kafshë bën me duar babai? Ju kujtohen kafshët që përmendëm? E të shohim përgjigjen, britësjapin, qenin, dallën dyshen, shqiponjën, gjelin, rosën dhe shumë figura të tjera. Shohim pyetjen tjetër. Çfarë marrin me vete fëmijët në ëndrat e tyre? Kujtojmë pak, çfarë thot babai në momentin që dhe fëmijët vetë kanë krijuar figura me duart e tyre, të mësuara nga babai, dhe më pas ata të kënaqur shkojnë duke fjetur. Çfarë thot, shkojnë për të fjetur. Çfarë thot babai në atë moment? Ja, do na I tregoj përgjigja. Fëmijët në ëndra shohin figurat e murit. Kjo loj I kënaq dhe I argëton shumë ata. Kjo është arsyeja pse fëmijët marrin me vete
në gjumin e tyre, në ëndrat e tyre, pikërisht këtë lojë të krijuar, këto figura të krijuara mbi mur. Vazhdoj. Rubrika reflektoj. Rubrika reflektoj fëmi është një nga këto rubrika të cilë, e cila, ose gjatë shpegimin të kësaj rubrike në shohim se sa i kemi kuptuar tekstin tonë dhe reflektimi jonë ndaj veprimeve ose ngjarjes që tregohet konkretisht tek tregimi shenjat mbimur. E shohim e radhë, gjej në tekst fjalinë që tregon. Një, fëmijët po përgatiten për të luajtur. Pra, në cilën fjali brenda tekstit të tregimit që sa po lexuam, shprehet pikërisht kjo. Përgatiten e fëmijëve për të luajtur. E lexojmë së bashku fëmijë. Babi, o babi, na bëj me duar disa figura mbi mur. Ja pra, këtu ne shohim që fëmijët janë gati për të luajtur dhe po nxitin babin e tyre që të marrë pjesë në këtë lojë. Mirë, tjetër fëmijë. Babi është gati të fillojë lojën. Tek cilat fjali e shohim këtë? E shohim së bashku, e lexojmë përgjigjen. Unë fërkoj duart dhe pastaj ju them. Pra, babi është gati të filloj lojen me fëmijë. Pikërisht është kjo fjali fëmi. Vazhdojmë. Loja ka filluar. Shohim fjalin në tekst. Te cila fjali shprehet pikërisht kjo, fillimi i lojës. Të pari mbrit japin, më pas qenin plak, dhe pastaj vazhdon babi, dalën dyshen, dhe emrat rosën dhe emrat e kafshëve të tjera. Ja pra pikërisht fjalia ku tregon, fëmi, fillimin e lojës, tregon se loja ka filluar. Vazhdojmë. Fëmijët shohin në ëndra, shohin ëndra. Tek cilat fjalina ne shohim pikërisht kuptimin e saj? Ja ta lexojmë së bashku fjalina. Në ëndrat e tyre ata shohin edhe figurat e murit. Është pikërisht kjo fjali fëmi që i përgjigjet kësaj pyetje ose kësaj kërkese. Babai nuk luan rallë me fëmijët. Gjatë leximit të tregimit, çfarë kuptuat ju? Që babai luan rallë me fëmijët e tij, apo ai luan shpesh? Ne ta shohim të cila fjali shprehet që ai nuk luan rallë me fëmijët e tij. Ndërsa unë mendoj se cilën loj do të luajm nesër në mbrëmje me fëmijët e mi. Pra, ndërsa unë mendoj se cilën loj do të luajm nesër në mbrëmje me fëmijët e mi. Kjo është fjalia e cila na tregon se babai është i gatshëm të gjendet pranë fëmijëve të tij në argëtimet e tyre, duke mësuar t'ju gjendet gjithmonë pranë tyre. Mirë. Po vim në një tjetër rubrik, detyrë shtëpie. Fëmijë, ju tashmë e dini që nëse lexojmë detyrë shtëpie, jemi drejt fundit të mësimit tonë. Pra po i vjen fundi. Çfarë do të doja të bënit ju detyrë shtëpie? Shkruaj një mbyllje tjetër për këtë tregim. Mendojni pak. Ju do keni ide të tjera. Është e sigur që duke lexuar tregimin, tjetër ide mund t'ju vijë. Atëre, shkruajini ato në fletore. Do të jetë shumë këndshëm. Duke erdhur në fund të mësimit, ju falenderoj që ju kisha pjesë. Kalofshim mirë, miru pafshim.